Gjatë qëndrimit të tij në Shkodër, kryeministri Edi Rama ka inspektuar punimet që po kryhen në stadiumin Loro Boriqi. Rama u takua me punojësit dhe inxhinierin e firmës, të cilët i treguan se çfarë pune është bërë deri tani, dhe se si po ecin punimet. Kryeministri pasi inspektoi punimet tha se ndihet i mrekulluar nga kjo ecuri dhe puna e bërë meriton përgëzime maksimale. Kryeministri Rama tha se brenda pak javësh do të rikthehet për të qenë në inaugurimin e impiantit, që do të shënohet me një ndeshje mes kombëtarëve të veteranëve dhe ekipit aktual. Për ta mbyllur këtë vizit dhe duke lënë takimin në finalizimin e projektit, ku tha se jashtë stadium i ri do të vishet me xham, duke dhënë një pamje moderne dhe në parametra europiane. Kryeministri Rama ka parë nga afër çdo pjesë të stadiumit si tribunat e reja, ashtu edhe rikonstruksioni i ekzistueses, ndërsa një ndalesë të veçantë e bëri dhe në atë që cilësohet pjesa VIP bashkë me vendin e medias, llomat e zhveshjes së lojtarëve të tjerë.